Mos i beso. Jam përshirë. Dhe nëse ti atë biletën gabimisht, po themi, ja tregon dikujt shiko se bleva një bilet, ai shkon me atë barkodin, kalon para teje në stadium, ti drejtën të futesh, pavarësisht se mund ta kesh në foto. Pra mos i trego kur biletat. Mos trego barkodin. Dhe po të shikosh biletat e këto fotot që transmetuat, nuk e ka asnjëra barkodin, se nuk janë të çmendur ata, e kanë fshirë sepse nëse ti bën një screenshot aty barkodit, vetë nesër në hyrjen stadium e tregon. Dhe kjo futesh një ditë para. Dhe çfarë do ndodh Esmeralda shtunën? Do të kesh persona që mund të kenë 10 bileta dhe logjikisht ka blerës që blejnë. Dhe ato mund të jenë e njëjta bilet, pra njëjti barkod dhe ka ndodhur dhe i pari që kalon vijën e finishit, pra që kalon security dhe futet brenda, ai përfiton. Të gjitha blerësit e tjerë kjo pastaj është janë të mashtruar. Kjo është abuzim, është mashtrim dhe kjo është problem tjetër. Pra ata do të kenë kujdes edhe kur i blejnë këto biletat që të marrin faktën emrin atij që ja Më shet. njofton një miku im Esmeralda në ndeshjen që kaloi dhe më thotë, tha një bilet 5 euro e bleva 100 euro pa lidhje, tha pagova kaq, i tha shiko. Nuk thua, ai njeriu ka qenë aq dashamirës sa ta ka dhënë të rregull biletën, sepse mund të jetë pas atë bilet mund ta shitë edhe 3-4 vende. Jo, shpresojmë që këto mos ndodhin, se do ishte pastaj përplasje goxha e madhe. Mirë, pam që po pastrohet rrotull stadiumit, është praktike zakonshme apo nuk ka qenë deri tani. E para këto masat njëri janë marrë vetëm finalen e Conference League dhe në asnjë ndeshje tjetër, ndoshta asnjë nuk ka qenë e këtij niveli. Kur vin të huajt, pra. Por ka diçka sepse pati një lloj kontradikte Esmeralda. Unë vitë e dieshme bëra një vëzhgim aty, komunikova me persona të cilët po kryenin këtë detyrë dhe më thanë që është si një masë për ndeshje. Ndërkohë IMT e cilëson si diçka ndryshe për lirimin e hapësirave, pra kanë pasur një lloj kontradikte edhe mes institucioneve që po bënin detyrën ditën e dieshme, sepse kjo nuk ka ndodhur. Kjo kuptohet të hënën. Kjo do të kuptohet nëse ato do të rikthehen. Ato nuk mund të rikthehen të hënën. Po sepse dy standarde, dy persona në dy institucione ndryshme është pak e çuditshme. Gjithsesi ne kemi parë si një masë për të marrë në sigurinë, le të themi siguri e shtuar për këtë ndeshje, sepse edhe të premten të gjitha bizneset rreth stadiumit, brenda godinës e Merat do të mbyllen për 24 orë. Do një informacion për ambiente, kështu që mund të vendosen për të parë ndeshjen, sepse ka pasur monitor të jashtëm. Të jashtëm në shesh apo në tani zyrtarisht nga transmetuesi sipas informacioneve nuk kanë një vendim për të ndërtuar fan zona. Madje edhe vetë në kontakte që kemi pasur me tifozat kuqezi që nuk do të jenë në stadium, ata zakonisht mblidhen përgjatë bulevardit, por nëse nuk do të ketë pra fan zona, sepse edhe ata vetë janë interesuar, sepse deri tani nuk ka njoftim, atëherë do duhet ta shohin si gjithë qytetarët që nuk kanë pasur një bilet në një ambient lokali, bari apo edhe në grumbullime tjera, por zyrtarisht nuk ka informacion se nëse do të ketë fan zonë. Deri tani është për jo. Nëse ndryshon diçka në ditët e mbetura, unë mendoj që fan zona nuk do ketë për arsye se duke qenë që federata në bashkëpunim edhe me institucionet shtetërore zbatuese që morën këto lloj masësh që po i përmendim, tregojnë katërcipërisht që duan një ambient të qetë. Pra nuk duan, le të themi, është një ndeshje e cila vetveti na ngjall atë dëshirën për të në thonjza për t'i kthyer atë resto në 2014-s. Për të fituar. Absolutisht që fitoria do ishte kthim restoje në mënyrë maksimale. Po thot bibliotek. Kështu që në këtë pikë mendoj që do kujdesen njerëz zakonisht shumë që mos të ndërtojnë ambiente ku të ketë grumbullime njerëzish të cilët mund të jenë të rrezikshëm sipas FSHF-s. Kurse unë mendoj që ato njerëz duhet të jenë në stadium. Sepse stadiumi është bërë për tifozët. Edhe po spati fan zonë do jenë nëpër lokale nuk i ndalon. Nuk shijon absolutisht që do jenë nëpër lokale, po fan zona është diçka tjetër se mbledh për një herë 5000 veta, po them, kurse te lokali merr 50 veta. Aty ku është bërë edhe për Nations, për Conference League, të vendosën një ekran të madh dhe të mblidhen aty tifozët. Tani një pjesë e tifozëve kanë ardhur nga jashtë. Kemi kohë. Absolutisht, po duhet të ishin njoftuar, sepse unë për shembull në inbox mund të kem mbi 30-40 persona që jetojnë jashtë territorit shqiptar, kryesisht Kosovë, Maqedoni, po edhe diasporë, Zvicër, Gjermani, që diskutimi këto ditë është si mund të gjej një bilet, si mund të shkoj në stadium, si mund të futem për të parë ndeshjen. Tani të vish për shembull nga Gjermania ditë paguash bilete me radhë, të lësh punët për 3 apo 4 ditë dhe të vish ta shkosh ndeshjen në Esmeralda lokal, nuk është gjithmonë që vinë dhe i shohin të gjithë. Ata duhen në stadium, sa ta mbështesin, jo ne. Nuk është bibliotek, domethënë. Faleminderit shumë.